Rocky Show mundsohet nga Vodafone. Jetojeni më shumë çdo moment. Për të gjithë klientët me parapagës, në çdo ditë të javës, mesazhe pafund. Blini një paketë Message for All dhe dërgoni mesazhe brenda mjetit Vodafone duke filluar nga 3.5 lekë për mesazh. Telefononi në 151-44 për të bler paketën tuaj. Message for All, më lirë nuk ka. E morët mesazhin? Me Vodafone, jetojeni më shumë çdo moment. Banka Amerikane e Shqipëris, bank e grupit Intesa San Paolo. Tani, Banka Amerikane e Shqipëris, në bashkëpunim me 521 zyra të postës shqiptare, mund t'i dërgoj parat në çdo cep të Shqipëris. Madje, edhe në shtëpinë tuaj. Së bashku është më mirë. Dërgoni parat tek të afërmit tuaj nga Greqia në Shqipëri dhe kurseni para në komisionin për transferta, vetëm 6 euro komision. Ne jemi një familje.